do të zhvendosim me informacionet nga vendi, do të flasim për politikën, ngjarja më e bujshme politike e orëve të fundit të mbetet djegja e mandateve nga partitë e spektrit opozitar, kështu deputetët e Partisë Demokratike në mënyrë unanime kanë mbështetur kërkesën e kryet demokratit Basha për djegjen e mandateve. Në Shqipëri, grupi parlamentar i Partisë Demokratike ju përgjigj unanimisht propozimit të kryetarit të partisë Lulzim Basha për djegjen e mandateve të deputetëve. Këtij vendimi ju bashkuan edhe aleatët e tjerë të partive të vogla, të së djathtës, mes tyre dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, forca e dytë më e madhe opozitës. Lulzim Basha në përfundim të një mbledhje të gjatë të grupit parlamentar të partisë së tij, u shpreh duke mbështetur plotësisht zgjedhjen politike të ofruar nga opozita e bashkuar të një qeverie tranzitore të gatshme për të ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm që do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, si edhe zhbllokimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë dhe hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, vendos unanimisht djegjen e mandateve parlamentare të Partisë Demokratike. Duke mbështetur plotësisht zgjedhjen politike të ofruar nga opozita bashkuar, të një qeverie tranzitore të gatshme për ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm që do të garantojnë zgjedhjet e lira të ndershme dhe zhbllokimin e procesit të integrimit evropian të Shqipërisë e hapjes negociatave me Bashkimin Evropian, përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme të parakoshme parlamentare, vendosi unanimisht djegjen e mandateve parlamentare të Partisë Demokratike në kuvendin e dalë me votat e krimit dhe mafias në zgjedhjet e manipuluara të 25 qershorit 2017. Kryetari Demokrat pati edhe një takim me ndërtuesit e partive të vogla opozitare, disa prej të cilave janë antarë të parlamentit, duke marrë dhe prej tyre mbështetje për vendimin ekstrem. Më herët zoti Basha u takua dhe me kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, partia e dytë më e madhe opozitës dhe me një numër të konsiderueshëm deputetësh, e cila ju bashkua të njëjtit qendrim të kryetarit të partisë Lulzim Basha.